Edhe një herë mirëdita dhe mirë se erdhët, është ora 14, jemi në transmetim të drejt për drejt në këtë edicion informativ dozëntisht. Presidenti Meta publikon qëndrimin e tij për opinionin paraprak të Venecias, është opinion kontradiktor dhe në tejkalim të kompetencave mori atributet e gjykatës, thot Meta. Sipas kryeministrit Rama, reforma në drejtësi ishte çelësi me të cilin kancelaria Merkel bindi Bundestagun për t'i thënë po çeljes së negociatave me Shqipërinë. Ambasadori Soreka apelon që të mos ketë vonesa për ngritjen e SPAK. Ramush Haradinaj deklaroi në një intervistë për A2 CNN se në fushatën elektorale nuk ka ndryshuar, përveç se i ka theksuar qëndrimet e tij për dialogun dhe zbatimin e politikave të qeverisë së tij. Në mesin e një hetimi për abuzime të mundshme me pushtetin, Donald Trump vazhdon të trondisë sistemin politik. Ai kërkoi haptazi Ukrainës dhe Kinës të hetojnë rivalin politik Joe Biden dhe djalin e tij. Dy rivalët e përjetshëm Inter dhe Juventus të dielën me përballjen direkte për titullin kampion të Serie A. Derbi i cili luhet në Meazza është më i pritur nga tifozët dhe si çdo herë premton të ketë spektakël. Në vijojmë gjërësisht, presidenti i Republikës Ilir Meta i është drejtuar me një letër presidentit të Komisionit të Venecias para miratimit të raportit të paraprak të ekspertëve mbi veprimet e kreut të shtetit në anullimin e zgjedhjeve të 30 qershorit. Meta ka zgjedhur t'i përgjigjet Venecias me të njëjtën monedhë, duke theksuar se komisioni ka tejkaluar kompetencat. Në komunikim të drejt për drejt, ne kemi kolegen Klementina Cenkollari për të diskutuar me detaje mbi qëndrimet e presidentit në këtë letër drejtuar Komisionit të Venecias. Klementina, cilat janë disa prej komenteve kryesore që presidenti Meta ka bërë ndaj raportit në letrën që i ka dërguar Komisionit të Venecias? Po, Viol, kreu i shtetit i është përgjigjur flak për flak Komisionit të Venecias që e kritikoi atë duke e gjetur në tejkalim kompetencash kur zgjodhi të shtynte datën e zgjedhjeve të 30 qershorit. Presidenti thotë se pikërisht Komisioni i Venecias tejkaloi kompetencat e tij në variantin final, në variantin paraprak, në konkluzionet paraqëndësori referuar kësaj vendimarrje të presidentit. Në 10 pikat, në 10 komentet që janë bërë publike në letrën drejtuar Komisionit të Venecias, presidenti i Republikës thotë se projekt opinionin nxjerr disa konkluzione të cilat kanë tejkaluar mandatin e Komisionit të Venecias si një organ këshillimor dhe për të cilat nuk ishte pyetur nga ana e Kuvendit të Shqipërisë, po ashtu ekspertët sipas presidentin kanë tejkaluar objektin e punës duke ndërhyrë në kompetencat e misionit të OSBE-ODIHR, që është dhe institucioni më i lartë i autorizuar për të vlerësuar dhe më pas për të certifikuar procesin zgjedhor. Po ashtu, zoti Meta thotë se projekt opinioni në shumë raste është kontradiktor me vlerësime diametralisht të kundërta për të njëjtën çështje. Madje zoti Meta shkon më tej kur thotë se të krijohet përshtypja se ekspertët e Venecias janë udhëhequr a priori nga disa ide fikse, duke bërë që faktet dhe analizat të mos kenë përputhje racionale me më tej me konkluzionet e projekt opinionit. Po ashtu, paraqitja e fakteve dhe rrethanave në projekt opinion është e pabalancuar dhe e paplot, thot presidenti i Republikës. Ai më tej shkon në kritika duke deklaruar se publikimi i këtij raporti paraprak të Venecias ka rindezur edhe një herë polarizimin politik në vendin tonë në kushtet kur po afroheshin palët, thot zoti Meta, për të gjetur dialogun mes tyre. Ai gjithashtu thotë se Kuvendi i Shqipërisë, edhe pse në dukje ka adresuar 8 pyetje për Komisionin e Venecias me natyrë ligjore dhe kushtetuese për këtë institucion, në fakt Kuvendi i Shqipërisë është interesuar vetëm për përdorimin e tij politik, duke ngritur kështu një kurth të pamerituar për Komisionin e Venecias. Janë këto 10 komentet kryesore që ka presidenti i Republikës pas publikimit të raportit paraprak të ekspertëve të Venecias. Ndërkohë, Klementina, përveç komenteve, presidenti është drejtuar dhe me disa pyetje Komisionit të Venecias, nëse mund të përmendim disa që kanë qenë dhe më interesantet.
Po Vjoll, në fakt pyetjet i referojnë komenteve që ka shtruar më herët presidenti i Republikës në letrën e tij dhe i referohen asaj që ai ngresi kritikë kryesore te kalimi të kompetencave nga ana e Komisionit të Venecias referuar vendimarrjes nëse duheshin shtyr apo jo zgjedhjet e 30 qershorit. Dhe mbi këtë zoti Meta ngre këtë pyetje, a është kërkuar Komisionit të Venecias të japë një opinion për vlerësimin e procesit të votimeve të 30 qershorit? A është në kompetencën e Komisionit të Venecias vlerësimi i zgjedhjeve lokale në vendin tonë? A vendos një vlerësim i ndryshëm nga OSBE-ODIHR mbi procesin zgjedhor një precedent për plasje mes institucioneve ndërkombëtare? Shtron pyetjen zoti Meta. Po ashtu kujtojmë që presidenti i Republikës, një nga argumentet e tij më të forta që e çuan në vendimin për të shtyrë zgjedhjet e 30 qershorit ka qenë pasiguria, frika se mund të shkojë drejt një përplasje civile në vendin tonë dhe mbi këtë argument ai ngre këtë pyetje. A mund të shprehet, thot zoti Meta, ekspertët e Komisionit të Venecias mbi gravitetin e fakteve dhe grup fakteve që presidenti i Republikës disponon në cilësinë e kryetarit të Këshillit të Sigurisë Kombëtare dhe komandantit të përgjithshëm të forcave të armatosura për situatën kërcënuese të rendit dhe sigurisë publike në vendin tonë. Janë këto 2 nga 10 pyetjet kryesore që i adreson presidenti i Republikës Komisionit të Venecias, kujtojmë nga ana tjetër Kuvendi i Shqipërisë i kishte adresuar vetëm 8. Klementina, çfarë synon të arrijë presidenti me këtë lëvizje? Pra pse ky material dërguar Venecias vetëm pak ditë para se të vijë edhe miratimi i raportit final të komisionit? Po Vjoll, nëse lexojmë së rreshtash në letrën që i është drejtuar Komisionit të Venecias, duket se presidenti i Republikës kërkon të fitojë kohë dhe të mos ketë një vendimarrje finale në datën 11 tetor kur pritet që të jetë desesioni pra dedikuar Shqipërisë dhe posaçërisht vendimit për presidentin e Republikës. Kjo lihet të kuptohet në fund të letrës së presidentit i cili shkruan: nisur nga situata e paprecedent ku ndodhet sot vendi im, ku asnjë prej institucioneve kushtetuese të sistemit gjyqësor që garantojnë kontrollin dhe balancën mes pushteteve nuk funksionon, si dhe në kushtet kur kriza e rënd duket se po hyn drejt një zgjidhje fal investimit të autoriteteve më të larta vendore, partnere kryesorë europiane, do të kërkoja që shqyrtimi i kësaj çështje të marrë një vëmendje më të plot të gjithë anëtarëve të Komisionit të Venecias, me sa duket jo vetëm të atyre ekspertëve të cilët erdhën në një mision faktmbledhës në vendin tonë pikërisht për çështjen që i ishte drejtuar Kuvendi i Shqipërisë pra për vendimarrjen e presidentit për të shtyrë datën e zgjedhjeve. Falenderojeshim me kolegen Klementina Cenkollari. Për kryeministrin Rama, reforma në drejtësi, prioritet kyç për të marrë dritën jeshile nga Bashkimi Evropian, i ka dhënë rezultate të duke zhdukur mitin e të paprekshmëve. Gjatë ministerialit për drejtësinë me vendet e Ballkanit Perëndimor, kryeministri ka marrë si shembull kancelaren Merkel, e cila bindi Bundestagun të thotë po. Ndërkohë, ambasadori Soreka apelon që të mos ketë vonesa për krijimin e SPAK dhe të byros kombëtare të hetimit. We have to continue to love you and to believe in our marriage. Ne na duhet të vazhdojmë që duam e të besojmë të kjo martesa e jonë. Britanikët kanë luksin të mendojnë divorcin pas kaq shumë vitesh, për ne është hera parë që kemi ëndërruar dhe nuk ndalon dot askënd të ketë këtë ëndër e të martohet me atë që do. Ne na thonë gjithmonë që ju duam, e duam të jeni bashkë, por duhet të vazhdoni të përmirësoheni. Vjet na thanë që keni bërë një punë fantastike, por keni ende diçka për të bërë. 57 gjyqtarë dhe prokuror, një numër magjik, nuk e dija pse ishte kjo shifër dhe jo 58, por u tha 57. Ne shkuam për te 57-ës, shumë më shumë se 57-a. Vettingu u bë revolucioni ynë francez me giotinën. Çdo mëngjes në çdo televizion shqiptar të gjithë të paprekshmit hiqeshin nga sistemi. Korrupsioni për 30 vite është rritur dhe gjendet tek politikanët, autoritetet publike, por më besoni kur ju them që nuk ka të krahasuar me qarkun e të paprekshmëve që u shbë një herë mirë të gjyqtarëve dhe prokurorëve. Ata ishin pushteti i korrupsionit, që e garantonin dhe ushqenin korrupsionin. Një vit më pas nuk flasim më për 57, por më shumë se 100. Tani cili është problemi? Tani problemi është gjykata kushtetuese. And what's the problem? You don't have a constitutional court. Oh, God. Kur bën operacion tek një trup i dikujt, duhet parë se nga cili kënd vështrim e sheh, sepse shqyr Zotit, që ka ende njerëz të mençur në Evropë, Angela Merkel është kampione e kësaj, dhe ajo tha diçka që u dëgjua nga grupi parlamentar. E them nga hera, tani jemi 2.
Shqyr që personi tjetër ka mundësin ta bëjë Gjermaninë të thotë po, unë nuk arrita dot. Angela Merkel is the champion of them. Citizens are the first to suffer from a failing justice system. Loss of trust in the judiciary is not a perception. Reformat ndodhin jo se I kërkojmë ne, por qytetarët shqiptar kanë qenë të parët që kanë vuajtur nga një sistem drejtësie që kishte dështuar dhe ata e kanë kërkuar reformën në drejtësi. Një pronë e vjedhur ndër vite për arsye të një gjyqtari të korruptuar apo një kriminal që nuk dënohet, është legitimiteti I reformës në drejtësi tek I cili e kanë shpresën shqiptarët. Po t'i hedhim syt në të shkuarën 3 vitet e fundit, shumë pak vende në botë kanë bërë këtë transformim të thellë dhe kanë pasur këtë monitorim ndërkombëtar. 40 ligje të reja u ndryshuan që kishin të bënin me qeverisjen e gjyqësorit. Rreth 100 gjyqtar dhe prokuror të korruptuar nuk janë më pjesë e drejtësisë. Gjyqtarët që kanë kaluar vettingun nuk do të njollosen më. Duhet të japim merit gjyqtarëve dhe prokurorëve që nuk e humbën busullën e integritetit. Sistemi I ri I drejtësisë është një realitet në të cilin nuk do të ketë kthim pas. Tek kjo reformë I kanë hedhur syt dhe vendet e rajonit. Modified piece of legislation were adopted, redesigning judicial governance and areas such as procedural law, criminal legislation or free legal profession. Duke u referuar Komisionit të Venecias dhe raportit të tij për Partinë Demokratike, ai ka konfirmuar denoncimet e deri tanishme të kësaj force dhe të presidencës për ligjin e pronave të hartuar nga maggioranca. Jorida Tabaku, duke komentuar raportin e bërë publik një ditë më parë, tha se demokratët do të kthejnë te pronarët pronat që qeveria po jep te klientët e saj për €1. Opozita nuk priti reagimin e maggiorancës, por sapo u njoh me raportin e Venecias mbi titujt e tokave bujqësore, njoftoi se ashtu si me koncesionet, do të pezullojë çdo ligj të qeverisë për pronat, që prej 2013-s, kur të marrë pushtetin. Jorida Tabaku e sheh opinionin si një konfirmim të denoncimeve të PD-s dhe presidencës. Ka shkelur kushtetutën, ka zaptuar pronën private publike, ka marrë kompetenca qeveria që nuk I takojnë, duke ndarë prona private dhe publike, ashtu siç është dhe rasti korporatës së investimeve. Opinioni që do diskutohet në Venecia në 11 shtator paralelisht me çështjen e presidentit kërkon dhe kufizimin e rolit të qeverisë në pronësinë e tokave bujqësore. Antarët e delegacionit krijuan përshtypjen se edhe pse kthimi në natyrë I tokës në pronësi të mëparshme është parashikuar në ligj, edhe kur ka qenë e mundur, institucionet përgjegjëse do të zgjidhen më shumë opsionin e kompensimit, duke mbajtur shpesh tokën në dispozicion si pronë e shtetit për të përdorur për programet shtetërore. Pikërisht për këtë vrejtje, PD ka prezantuar ekspertëve faktmbledhës gjatë vizitës në Tiranë dhe planin e saj. Partia Demokratike në qeveri do të krijojë një bazë të dhonash me të gjithë pronat publike, të cilat sot po jipen për €1 tek miqtë e klientët e Ramës dhe do t'i vendos këto me precedencë për pronarët e ligjshëm të këtyre pronave. Ndërkohë nga maggioranca nuk ka ende reagim, drejtori I Agjencisë së Kadastrës, Artan Lame, do t'jap sqarime javën e ardhshme në një konferencë për shtyp, ndërsa e pyetur nga CNN nëse pas këtyre vërejtjeve maggioranca do të ndryshojë ligjin, ministra e drejtësisë Tilda Gjoni dha këtë përgjigje. Do të ketë një ligj të ri për pronat? Le të shikojmë rezultatet sot për çështjet e drejtësisë dhe më pas do të shikojmë edhe vendimin dhe rekomandimet e Komisionit Venecias. Dyshimet se ka abuzuar me detyrën si drejtuesi I Agjencisë Shtetërore të Kadastrës në Durrës për regjistrimin e një sipërfaqe toke në bregdetin e Gjirit të Lalzit kanë lënë në qeli Liridon Pulën. Seancën në gjykatën e Durrësit për Pulën e ka ndjekur edhe zëvendës kryeministri Erion Braçaj, I cili është shprehur se prokuroria ka ushtruar presion ndaj zyrtarëve të shtetit. Ish-drejtuesi I Agjencisë Shtetërore të Kadastrës në Durrës, Liridon Pula, do të qëndrojë në paraburgim I akuzuar për shpërtërim detyre. Gjykata e Durrësit shqyrtoi sot kushtet e arrestimit të Pulës, ndaj të cilit ishte vendosur në mungesë masa e sigurisë arrest me burg. Me gjithë kërkesat e mbrojtjes se Pula është I pafajshëm, gjykata la në fuqi të njëjtën mas sigurimi. Seancën në fjalë ka ndjekur edhe zëvendës kryeministri Erion Braçaj, I cili pas procedurës u shpreh I revoltuar me vendimin e gjykatës dhe hetimin e prokurorisë, të cilin e ka cilësuar si presion që u është bërë zyrtarëve të shtetit. Pa më të vogël një diskutim që ky është akti final I një historie të gjatë, gati 1 mujore, presioni, shantazhi kriminal mbi atë punonjësin e shtetit shqiptar që sot ishte me pranga në sallën e gjyqit. Presion kriminal që nuk është bërë për çështjen në fjalë, për cilën është akuzuar, po është bërë për pallate monstruoze, të cilat duhet legalizohen dhe të regjistrohen,
kam qenë djeni të çdo shantazhi, çdo kërcënimi që i është bërë këtij drejtuesi dhe drejtuesve të tjerë të kadastrës shtetërore gjatë gjithë kësaj periudhe. Reforma në drejtësi duhet marri përpara gjithë të pislëk, zhuli, ky është vetëm një rast. Po imagjinoni sa raste tjera ka që qytetarët merren qaf nga zhuli dhe krimi që është instaluar në mënyrë më të qartë mundshme në sistemin e drejtësisë. Për të njëjtën ndosje, e cila ka të bëjë me regjistrimin e një sipërfaqe toke në mënyrë të kundraligjshme, më herët u arrestua edhe nëndrejtori i kadastrës Arben Isaku, drejtoria Luiznit, nëndrejtoresha e të njëjtit institucion Luciena Kola, si dhe 2 specialistë, të cilët aktualisht po jetojnë në gjendje të lirë. Kryeministri në detyrë i Kosovës, Ramush Haradinaj, tha për Radio CNN se nuk do të ndryshojë asnjë nga politikat e tij të deritanishme nëse merr edhe një mandat tjetër në drejtim të vendit. Fokusi i tij do të jetë në realizimin e programit qeverisës. Taksa ndaj Serbisë duhet të qëndrojë deri në njohje, kështu shprehet kryeministri në detyrë i Kosovës, Ramush Haradinaj, në një intervistë për Radio CNN. Gjithashtu kreu i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës thotë se nuk do të ndryshojë asgjë nga politikat e tij, përveç se do të fokusohet në zbatimin e tyre nëse merr dhe një mandat tjetër në drejtim të vendit. Haradinaj flet edhe për dialogun me Serbinë, ndërsa thotë se kundërshtoi tryezën e zyrtares së lartë të BE-s Federica Mogherinit për ta zhvendosur atë në duart e Gjermanisë dhe Francës. Unë s'du të marr pjesë në ndonjë proces që nuk është i qartë për vendin tim, nëse s'është i kornizuar, pra një marrëveshje, pa një marrëveshje korniz, pa e ditë se pse bisedojmë, pse të bisedojmë, dhe dyta pa e ditë aspektin kohor, a bëhet fjalë për një proces të dialogut që ka një afat kohor dhe kur e synojmë atë marrëveshje, apo bëhet fjalë për një proces të stërgjatur. Për temën e shkëmbimit të territoreve, ai u shpreh. Ka qenë një gabim vërtet i madh dhe një rrezik i madh, pranimi me diskutu për hapjen e të arriturës më të madhe të shqiptarëve në shekullin e fundit, pra të Kosovës 17 shkuar. Sa i përket liberalizimit të vizave, kryeministri në detyrë theksoi se shpreson që kjo të ndodhë deri për Krishtlindje. Presidenti Amerikan Trump ka njoftuar se do të caktojë ambasadorin Amerikan në Gjermani, Richard Grenell, si të dërguarin e posaçëm të administratës së tij në dialogun mes Kosovës dhe Serbisë. Grenell, i cili do të mbetet edhe ambasador në Gjermani, do të udhëheq përpjekjet e Washingtonit për të ndihmuar Kosovën dhe Serbinë në arritjen e një marrëveshjeje zyrtare të paqes, e cila mund të rezultojë me njohjen e Kosovës nga ana e Serbisë, ka njoftuar Shtëpia e Bardhë. Presidenti i Kosovës tha që e ka mirëpritur vendimin e presidentit amerikan, duke thënë se do të bashkëpunojë me Grenell për të siguruar arritjen përfundimtare të paqes në Ballkan. Gjithashtu, kryeministri i dorëhequr Haradinaj ka përshëndetur emërimin e Grenell, duke thënë se do të punojnë bashkë për arritjen e njohjes reciproke në kufit ekzistues. Ky vendim megjithatë është konsideruar se i papritur pasi administrata amerikane ka emëruar në muajin gusht diplomatin Matthew Palmer si të dërguar të posaçëm për Ballkanin, e u mendua se mes të tjerash ai do të merrej edhe me dialogun. I vënë në shënjestrën e një hetimi për abuzime të mundshme me pushtetin, presidenti amerikan Trump vazhdon të trondisë sistemin politik, duke nxitur haptazi si Ukrainën ashtu edhe Kinën për çeljen e hetimeve kundër Biden. Kina duhet të nisë hetime kundër Biden. Donald Trump i bëri thirrje një tjetër fuqie botërore të hetojë rivalin e tij politik, këtë herë përpara kamerave dhe pikërisht ndërsa përballet me mundësinë e impeachment, pasi bëri të njëjtën kërkesë me dyert të mbyllura. Po të isha unë, do të kisha rekomanduar nisjen e hetimeve për Joe Biden dhe djalin e tij, pasi nuk ka asnjë dyshim që ata janë të përlyer. Thirrja ndaj Kinës për të hetuar lidhjet e biznesit të Hunter Biden solli në kujtesë kërkesën e bërë Rusisë gjatë fushatës së 2016-s, lidhur me emailët e Hillary Clinton. Rusi, nëse je duke dëgjuar. E megjithatë Trump tha se ende nuk e kishte diskutuar çështjen me presidentin kinez. Nuk kam diskutuar ende, por me siguri që është diçka që duhet menduar. Trump akuzon Joe Biden dhe djalin e tij Hunter për korrupsion në lidhjet politike e të biznesit me Ukrainën dhe Kinën, por nuk ofron prova për ta konfirmuar këtë. Ndërkaq ish i dërguar i posaçëm i Shteteve të Bashkuara në Ukrainë Kurt Volker u bë dëshmitar i parë që doli para Kongresit si pjesë e hetimeve kundër Trump.
Voker përmendej në raportin e informatorit anonim lidhur me bisedën telefonike Trump-Zelenski dhe thuhet të jetë takuar me presidentin Ukrainas menjëherë pas telefonatës. Voker dha dorëheqjen pas publikimit të raportit. 45 vjeçari i cili vrau 4 kolegë policë ditën e njëjtë në Paris ishte ankuar se dëgjonte zëra një ditë para sulmit. Sipas bashkëshortes, ai kishte pasur mosmarrëveshje me drejtuesit dhe ndihej i pavlerësuar. Punojësi i policisë që vrau 4 kolegë në selin qendrore të policisë së Parisit kishte shfaqur probleme psiqike. Bashkëshortja e agresorit Michael Harpon tha se ai ishte ankuar se dëgjonte zëra një natë para masakrës. 45 vjeçari u ekzekutua në vendngjarje nga policia, ndërsa hetuesit po përpiqen të përcaktojnë një motiv për vrasjet. Gruaja e Harpon është në ngarkim të autoriteteve, edhe pse zyra e prokurorit të Parisit deklaroi se ajo nuk ishte akuzuar. Motivet që qëndrojnë pas aktit të ndërmarrë nga agresori 45 vjeçari neutralizuar nga një efektiv në vendngjarje mbeten të paqarta. Kërkime po zhvillohen në banesën e tij dhe hetime të tjera do të zhvillohen gjatë ditëve në vazhdim. Zyrtarë të sindikatës së policëve sugjerojnë se Harpon mund të jetë përfshirë në një grindje në vendin e punës. Gruaja ka dëshmuar se ai kishte pasur mosmarrëveshje me shefat dhe ndjehej i pavlerësuar. Në 13 orës lokale agresori thuhet të ketë hyrë në godinë, ku ka filluar të qelloj kolegët me thik. Ai sulmoi 3 persona brenda 2 zyrave dhe 2 gra në shkallë, para se të vritej nga një efektiv në oborrin e godinës. 45 vjeçari punonte prej 16 vjetësh si specialist IT. Ishte konvertuar në mysliman 18 muaj më parë dhe rishtazi nuk u fliste më kolegeve gra në zyrë. Megjithatë, sipas një zëdhënëse të qeverisë, nuk ka treguar se ai ishte radikalizuar para sulmit. Kemi kaluar të informacione sportive. Italia, por edhe mbar globi janë përfshirë nga ethet e derbit të Italisë. Interi dhe Juventus, 2 rivalet e përjetshëm, sfidohen këtë të diel në duelin direkt për titullin kampion në Serie A. Një përballje që si gjithmonë premton të sjellë edhe spektakël. Derbi i Italisë është ndeshja që mbyll javën e 7 të Serie A italiane. Inter Juventus është dueli më i pritur nga tifozët, një sfidë pafund që në këtë sezon kthehet si ndeshja direkte për titullin. Me Antonio Conte në stol, zikaltrit janë të pamposhtur në kampionat, ku kanë regjistruar 6 fitore në po kaq ndeshje. Në anën tjetër, Juventusi i Sarit ka 2 pikë më pak në renditje, pëson më tepër gola se zakonisht, por ka një grup mjaft cilësor futbollistësh. Interi do të synojë të shfrytëzoj faktorin fushë dhe lojën agresive të ish trajnerit Bardezi për të paraqitur 60 minutat e shkëlqyera të lojës së shfaqur në Champions ndaj Barcelonës. Conte luan kundër së kaluarës për të hedhur baza të forta për të tashmen dhe për të ardhmen. Me synimin që të arrisë në 5 pikë diferencën nga rivalët, Interi do të mbështetet te Romelu Lukaku, i cili do të luajë për krah Lautaro Martinez. Me mbrojtjen që nuk ndryshon dhe të konfirmuarit Barella, Sensi, Brozovic, Asamoah, ndryshimi tjetër në mesfush mund tjetë aktivizimi i D'Ambrozios në krahun e djathtë për Kandrevan. Në anën tjetër, Juventus i kërkon të marrë kryesimin, por edhe të ndërpresë entuziazmin e Interit. Cristiano Ronaldo pritet të jetë sërish elementi kryesor i supersfidës dhe dueli me Lukaku premton spektakël. Për krahyllit portugez në sulm, Higuain duket më i avantazhuar se Dybala. Edhe pak orë na ndajnë nga derbi i Italisë. 2 rival të mëdhenj në fushë dhe jashtë saj, në merkato dhe në daljet për media. Mbrëmja së dielës në Meaca premton të jetë si gjithmonë spektakolare. Shkencëtarët kanë bërë të mundur që një i paralizuar të ecë sërish fal një skeleti robotik që lëvizte me anë të sinjaleve të dërguara nga truri i pacientit. Pajisja është vetëm për përdorim në klinikë. Mund të konsiderohet një mrekulli e kohëve moderne. Plotësisht i paralizuar, por që mund të ecë sërish me ndihmë të një skeleti robotik të quajtur exoskeleton, i cili kontrollohet me anë të sinjaleve që lëshohen nga truri. Fal një pajisjeje të montuar në tavan për të mbajtur balancën, pacienti tetraplegjik 28 vjeçar përdori një sistem sensorësh të vendosur afër trurit për t'i dërguar mesazhe 4 gjymtyrëve të tij të paralizuara për të lëvizur. Suksesi erdhi pas testimit 2 vjeçar të këtij skeleti robotik.
Rezultati i publikuar në revistën e famshme mjekësore The Lancet mundëson doktorët që të ndihmojnë pacientët e paralizuar të ecin sërish fal kompjuterëve që përdorin sinjalet e trurit. Për momentin, pajisja është një prototip eksperimental dhe është vetëm për përdorim në klinik. Shkencëtarët që kanë zhvilluar këtë pajisje shprehen se për shkak të kostos së lartë nuk do të mund të përdoret nga të gjithë pacientët me dëmtime në shtyllën kurrizore. Ishte gjithçka për këtë edicion. 2cnn.com është adresa e faqes sonë të internetit ku mund të klikoni për të marrë të tjera informacione. Në bashkë do ndaremi këtu. Unë jam Vjorë Gjafaj, ky është A2 Sot në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e A2 Sot, klikoni subscribe.